Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur të shikues të televizionit të tre lajme si zakonisht do t'i fillojmë me aktualitete që kanë të bëjnë me vendin të unë, ku në mesirashtë do të veqojmë edhe informatën. Sot, kryetari i shtetit Stevo Pendarovski ju drejtua deputetëve të kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Mbrëm qeveria e Maqedonisë aprovoi masa të reja kundër virusit COVID-19. Ministri për punët të brendshme, Spasovski, paralajmëroi aktivitete dhe bashkëpunim të institucioneve për të ndaluar dhunën në familje. Kryetari Republikës së Maqedonisë së Veriut sot foli në kuvent, ai para deputetëve foli për situatën aktuale me pandemin COVID-19, për situatën e përgjithshme në shtet në procesin e integrimit si dhe për përpjekjet e vendit tonë për integrimin në Unionin Europian. Një vend të veçantë, kryetari Pendarovski u kushtua aktiviteteve në kohët të pandemisë dhe nevojën e vaksinimit të popullatës kundër virusit COVID-19. Presidenti i vendit Stevo Pendarovski në fillim të fjalimit të tij para deputetëve kërkoi një minutë heshtje për viktimat e shkaktuar nga COVID-19. Ndërkohë, i pari i shtetit theksoi se vuri re se situata e krijuar nga COVID-19 elaboroi aktivitete shtetërore në lidhje me pandeminë të COVID-19 dhe tha se shteti ka ndërmarrë të gjitha aktivitetet për të mbrojtur popullatën nga virusi rrezikshëm. Mëtej, Pendarovski tha se asnjë politikan të gjeneratës së sotme nuk do të pranonte të negocionte për gjuhë dhe identitet. Maqedonia e Veriut është shtëpi e përbashkët të gjithëve ne. Nuk njoh dhe nuk njeh asnjë politikan qoftë në pushtet apo opozit që do të tregonte me çështjen më të shenjtë për çdo maqedonas. Thellë jam i bindur se asnjë politikan të gjeneratës së sotme nuk do të pranonte të negocionte për këtë çështje, as sot, as në të ardhmen, sepse vijat e kuqe që mot janë përcaktuar, deklaroi Pendarovski. Maqedonia e Veriut është shtëpi e përbashkët për të gjithë ne, ku nuk ka ndarje, tha kriu i shtetit Stevo Pendarovski. Në fjalimin e tij vjetor para kuvendit, duke komentuar qasjen e shqiptarëve në çështjen që tregon identitetin Maqedonas, e them me përgjithësi sepse jam dëshmitar në këto procese më shumë se 20 vite, qysh në vitin e 90, kur bisedonin me Greqinë, se faktori politik shqiptar, ende kur ka qenë në pushtet edhe në opozit, gjatë gjithë këtyre viteve, ka pasur sjellje skajshmërisht korrekte dhe mirëkuptuese në përpjekjet tona për ruajtjen dhe promovimin e identitetit Maqedonas, deklaroi presidenti Pendarovski, duke shtuar se vendi edhe përkundrejt vetës bullgare do të vazhdojë rrugëtimin europian. Kryetari i shtetit potencoi se asnjë nga gjenerata aktuale e politikantëve nuk ka të drejtë të bisedojë për gjuhë dhe identitet. Sipas tij, shteti duhet të integrohet në Unionin Europian dhe fakti që u bë antar i NATO-s tregon se organizata ndërkombëtare japin përkrahje të fuqishme Maqedonisë së Veriut, theksoi para deputetëve të kuvendit kryetari i shtetit Stevo Pendarovski. Ky ishte fjalimi i dytë vjetor i kryetarit të shtetit Stevo Pendarovski në shtëpinë LGV-së që kur ai u zgjodh në këtë post në muajin maj të vitit 2019, ndërsa i pari ishte para përbërjes së re të parlamentit, sipas neni 85 të kushtetutës. Presidenti i Republikës informoi kuvendarët për çështjen brenda kompetencave të tij të paktën një herë në vit. Qeveria mori vendim që objektet e hotelierisë të punojnë gjerë në orën 18 në vend se deri më tani 21, si që është aktualisht. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçi në konferencën e përbashkët për mediat me kryeministrin Zoran Zaev tha se duke pasur parasysh numrin e të infektuarve, gjendja me COVID-19, edhe pse momentalisht është stabile, vazhdon edhe më tej të jetë shumë kritike, shkruan portal.mk. Në këtë drejtim, Komisioni në mbledhjen e brendshme propozoi masa të reja, ndërsa qeveria i miratoi në seancën, ndërsa ato janë shkurtimi i orarit të punës të objekteve të hotelierisë deri në orën 18, dalesa për organizimin e eventeve të vitit të ri në përsheshe nga ana e komunave, dalesa për organizimin e festimeve gjatë orës së parë të vitit të ri nga ana e organizatës së punës,
Bashkësit fetare të mos thirin grupime dhe tubime masive gjatë festave vijuese fetare. Mbetet e rekomandimi të mos ketë tubime në për shtëpi, thirja rekomandimi të mos ketë tubime në për villa, ndërkohë kryeministri Zoran Zaj bëri thirje që këto vite të festohet me përgjegjësi, pasi si shteksoi ai, kjo është koha që duhet të shënojmë dhe jo të festojmë. Duhet të mundësohet vendosja e rritit të standardizuar të institucioneve të cilët do të garantojnë vartë të shërbimeve për mbrojtjen nga dhuna në familje, deklaroi ministri i punëve të brendshme Oliver Spasoski në kuadër të debatit publik të Komisionit për mundësi të barabartë të grave dhe burave, kushtuar propozim ligjit për parandalimin dhe mbrojtjen nga dhuna ndaj grave dhe dhuna në familje. Bëhet fjalë për ligje sistematik kompleks sipas përfshirjes së institucioneve të shumta për veprim, qendrat e punës sociale, policia, prokuroria e gjykata, por zbatimi i tij para së gjithash do të varet nga gatishmëria e të gjithë subjekteve të përfshira në sistemin e parandalimit dhe mbajtjes nga dhuna në bazë gjinore, deklaroi Spasoski. Ai shtoi se një nga prioritetet kyçe është edhe harmonizimi i rregullativave ligjore me Konventën e ratifikuar të Këshillit Evropian për parandalimin dhe luftën kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje. Sipas Spasovskit, me zbatimin e kësaj zgjedhje ligjore do të arrim të japim përgjegjësi të përbashkët efikase sipas kompetimit tashmë të vendosur për zero tolerancë të kësaj sfide social devijuese. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçi në konferencën për shtyp theksoi se gjendja me koronavirusin në vend është e qëndrueshme, por ende vazhdon të jetë numri i lartë i të infektuarve. Ai tha se presim që në spitale të jetë edhe më i madh numri, por ka edhe vende të lira në për spitale. Filipçi theksoi se edhe në rajon numri i të infektuarve dhe viktimave është i lartë dhe si po përcjellin gjendjen me vëmendje. Në lidhje me vaksinat, ai tha se kemi vizituar operatorët e shpërndarjes së vaksinave, ndërsa në janar pritet ardhja e frigoriferëve për ruajtjen e vaksinave. Vaksina do të jenë falas, ndërsa prioritet do të ketë personeli shëndetësor të moshuar, tha Filipçi. Ministri u bën thirrje qytetarëve që të kenë kujdes ndaj lajmeve të rreshme, duke pasur parasysh që kohëve të fundit janë intensifikuar ato. Këto ishin aktualitete që kanë ndodhur në vendin tonë, e lajmet do t'i vazhdojmë me aktualitete që kanë të bëjnë në rajonin tonë, ku në mesirash do të veçojmë edhe informatën. Filloi ndërtimi i rezervuarit të ri që do të furnizojmë zonën e epërme të Dibrës. Këto dhe informatat të tjera do t'i përcjellim me një herë në vazhdim. Pushteti vendori i komunës Dibër filloi realizimin e projektit ndërtimi i rezervuarit ujit për pije në pjesën e vjetër të qytetit, respektivisht zonës së lartë. Bëhet fjalë për një projekt me domethënie të madhe për qytetin ton, thot kryetari i komunës Hekuran Duka. Projektin e financoi Ministria për Mjedisjetësor dhe Planifikimin Hapësinor edhe ato me lartësi prej 3.2 milion denar, ndërsa Komuna Dibër për këtë projekt ka ndarë 2.1 milion denar. Aktivitetin e realizon kompania Instalimin nga Kërçova. Të nderuar bashkëqytetar, të nderuar gazetar, dua t'ju informoj se para disa ditësh filloi puna për realizimin e një projekti shumë të rëndësishëm për qytetin tonë. Ai është ndërtimi i një rezervuari për ujë të pishëm në pjesën e vjetër të qytetit. Flitet për një projekt i cili kushton rreth 5 milion e 300 mijë denarë, nga të cilat 3 milion e 200 mijë jenë të siguruara nga Ministria e Ekologjisë në programin e ujrave, kurse pjesa tjetër është nga buxheti i komunës. Pra është një investim me kofinancim në mes pushtetit qendror edhe pushtetit lokal. Ki rezervuar është shumë i rëndësishëm, nga se dim se problematikë e madhe është mungesa ujë të pishëm në qytetin tonë, e sidomos në sezonin e verës, kurse në këtë pjesë bazendi i cili ka qenë, rezervuari i cili ekzistues, është një rezervuar shumë i vjetruar, edhe nuk është funksional edhe nuk i plotëson standardet higjienike, sanitare për një ujë të pishëm.
udhëheqësin njësis për shëndet publik në Tibër, Mentor Mela, informoi se situata epidemiologike në Tibër dukshëm është përkeqësuar, si pas tri problemi më i madh në rritjen e personave me COVID-19 është mos respektimi masave për mbrojtje nga ana e populatës, por edhe mos respektimi të protokollëve për punën e një pjesë të objekteve shërbiese. Si pas epidemiologut Mela, për këto shkaqe gjatë 2 muajve të fundit, dukshëm kemi numër më të madh të sëmurve me COVID-19. Në lidhje me vaksinat, Mela për televizionin 3 tha se vaksinat pa pagesë për punëtorët shëndetësor, të sëmur, kronik dhe persona të vjetër e të papunë i realizon spitali për gjishën e tipër në bashkëpunim me mjekët tam, dërsa vaksinat komerciale kanë arritur në njësin e entit për shëndet publik. Gjatë këti viti dukshëm është zvogëluar numri i vizitorëve të shtëpis muze të prinderve të themeluesit të Turqis moderne Mustafa Kemal Atatürk në fshatin Koçagjik në qendër Shub. Si pas kompetentëve të shtëpis muze, për shkak të situatës me pandemin, shumë të rallë janë vizitat të kësaj shtëpije muze si nga vizitorët të vendit, ashtu edhe nga vizitorët të jashtëm. Po të njëjtat burime thonë se edhe për kundrejt para lajmërimeve të agjensionit turistik e veçmas nga Republika e Turqis, por edhe nga vendet të tjera të vendit ton, janë anulluar vizitat në fshatin Koçagjik tek shtëpia muze. Për ndryshe, shtëpia muze e Atatürk-ut në Koçagjik u dha në përdorim më 19 maj të vitit 2014. Në ceremoninë ishin të pranishëm përfaqësuesit më të lartë të vendit tonë, si dhe përfaqësuesit më të lartë qeveritarë të Republikës së Turqisë. Shtëpia muze është ndërtuar në shenjë kujtimit të themeluesit të Turqisë moderne Mustafa Kemal Atatürk, prindërit e të cilëve kanë jetuar në fshatin Koçagjik. Kjo objekt është ndërtuar nga ana e agjensionit turk TIKA dhe Ministrisë së Kulturës të vendit tonë. Në Tibër me shekuj, ekzistojnë disa qeshma të vjetra me burimet e veta në pjesën e sipërme të qytetit. Si pas qendrës për shëndet publik njësia në Tibër, ujin nga këto qeshma nuk duhet përdorur për pije. Ky uj duhet të përdoret vetëm si uj teknik për kafshët, por edhe baditjen e hapsirave të gjelbërta. Bëhet fjalë për rreth 10 qeshma tradicionale, mes të cilave janë Buduleci, Shavec, Moravec, qeshma e thell, qeshma e popit e të tjerë. Numri më i madh i këtyre qeshmave edhe më tej ka shumë ujë edhe përkundrejt asaj se ato janë ndërtuar më shumë se 100 vite. Euro Super BS 95 dizeli dhe vaji ekstra i lehtë për ambisëri u shtrenjtuan për gjysmë denarit, ndërsa Euro Super BS 98 për 1 denar vendosi Komisioni Regulator për Energjetikë. Si pas këti vendimi, nga mesnata e kaluar, Euro Super BS 95 shitet me çmim për 60 denar për liter, dizeli me çmim për 53 për 55 denar për liter, ndërsa vaji ekstra i lehtë për ambisëri për 53 për 55 denar për liter, kurse çmimi i Euro Super BS 98 është 62 denar. Çmimi me pakicë mazutit më 1 nëse zvogëlohet për 0.081 denar në kilogram, në morni që të 7 ditët të ashme të shitet me një çmim për 28.287 denar në kilogram. Rritja e çmimeve të derivateve të naftës është për shkak të rritjes së çmimit të benzinës në tregjet botërore. Çmimet e reja të derivateve të naftës do të vlenë në 7 ditët të ashme. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që këshim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shiqim të këndshëm, bashkë mirupafshim.